nëse Sigmund Freud i trajtoj pohimet dhe kundër pohimet të këtë pacientët e ti, referuar neurozave personale dhe jonë bi bazën empirike, politika e sotme i ka shëndëruar pohimet dhe kundër pohimet që dikur ishin personale vetën për kurimin e pacientit në bazën e komunikimit publik, ku në thelbë shetë trajtimin ose jo me sukses të votuesit pacient, pa patur qëvim të përcaktoj faktet, A e shmë pak të debatoj si pas nocioneve tradicionale të së vërtetës dhe të së gënjeshtrës. Duke i dhënë për nevojës emocionale të shoqëris, politika ka këthyër në qëndër të komunikimit, trillimin apo gjysëm të vërtetat. Kjo i hapë rrugën krijimit të një realiteti të ri, larkë të vërtetave. Në këtë panoram të krijimit të realiteteve të reja, marrin form dy nga praktikat e largimit nga e vërteta dhe e drejta, zbukurimi i kujtimeve dhe zmadhimi historive personale të seksualitetit. Pikërisht kjo këmgullje për një komunikim sa më emocional dhe me një realitet të prodhuar nga trili dhe seksualizimi i thevë i shoqëris, ka siel një brez të ri të pandieshën dhe i gënjeshtrave të eksa shohin se qdo ditë nuk i kërkohet më askujt logari për pandershmërin për bavë ligjit, të rinjë të sotëm, notojnë në një debat pas dhe pa themele, por vetëm e emocione, emocione të cilat vihe në lëvizje nga trajtimi si pacient nga ata që janë votuar apo që janë mbështetës të atyre që janë votuar, Kusht e ka rokur lehtësisht këtë trajtim si pacient nga drejtuesit politik shqiptar që ofshin në pushtet apo opozit, të cilët i drejtohen publikut vetën përmes sferës, ndjenjave dhe jo përmes logarithonjes apo mbajtjes përgjegjësi për balë fakteve, për balë të vërtetës. A do gjojnë do kush një shpikim se përse Zoti Rama ndërojnë bëgjysmën e qeverisë, A dëgjoj dikush rënjën e arsyeve se përse disa palë në opozit ishi në larkë për dy vite dhe sot mund të jenë bashkë. Kjo mënyre të trajtuarit të vëtuezve është një trajtim terapeutik, ku suksesi është thjeshtë ndërsimi emocional mes palëve dhe jo nëzjerja e të vërtetës. Broçkullat psikotike janë shpjegimi më i madh se përse sot kemi kaq shumë për ligje, për sharje dhe mallkime dhe nuk kemi shpjegim për asgjë thelbësore që ndikon në jetën e qytetarëve. Dikur Edhe pse trillimi ka qenë pjesë e politikës, vijohej të kërkohej me më ngulm mësimi i fakteve. Sot vetëm faktet nuk duken më gjokundi dhe as kërkohen të jenë përballë publikut duke si një që orientim si do mos të këtë rind. E pasi e kemi gënyër i rinin për mundësit, për pamundësit, për të shkuarën, për miqt, për armisht, u kërkojmë të ndërtojnë të ardhmen këtu në këtë vënd, po në emër të kujt, mund të kërkojmë të vazhdojnë të ndërrojnë këtu, si mund të kërkojmë të mos dorzohen ku në vënd të ekspertëve vendosin vetëm besnikët e partisë, ku në vend të të diturve në poltronin e politikës janë të fortët. Nga nata që besojnë se e vërteta dhe logarithëm nja, janë një luks i tepërt që shqetsojnë shoqërinë. Si mund të kërkojmë të shohin këtu të ardhmen, kur vijojmë që të duar trokasim ata që nga gjenjen dhe të këmgullin se qetsimi emocional është më i rëndësishëm se sa zbardhja se vërtetës.